Në emër të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë. Amen. Zoti e qoftë me ju. Prandaj para kishës, po ju pyes për qëllimin tuaj. Falon dhe brendon. Hajde të gatshëm që gjatë për jetës sonë e martesë, ta duani dhe ta nderoni njëri tjetrin. E pra pasi keni vendosur të lidhni kënore në shenjtë të martesës, jepjani njëri tjetrit dorën e djathtë. Në para hyjur të para kishës së tij, shprehni pëlqimin tuaj.